Unë besoj që në strukturën e licitacionit Amerikan dhe të ndarës për shteteve, është e pa mundur që sorës bëjë të që bërin Shqipëri, teknikisht. Por po të shosht atë që kanë ndodhë në Shqipëri në 2016 dhe derim sot, se si u shkatruar drejtsia dhe si u këthuje një, një qomang për shteti dhe po t'i këthesh rumanisë si model, e bëjë jo më kotë rumanisë dhe të shpegoj dhe di shkarë që lidhet me Trumpin në rastin e rumanisë, uh -huh. modeli vetëm që sorës i mund të ushtrojnë në Amerikë për të shkatruar drejtsin dhe për të akthyrë në një instrument politik të pushtetit, partijak të pushtetit, është ajo që po bënd duke bler kandidatët poshtë, për shkak se vetë struktura Amerikës nuk leon që si që bënd Shqipëri të bëjnë atë formatin me vetin gra me gjera. Dhe ajo që unë konsiderojë është që po t'i reformi Rumanis, me atë reform që ka bërë drejtësi Rumania, vitën për para, që nuk e bëri i sa që kemi bërë ne, po prapë prapë e ka bërë, vetëm para tre muajsh e gjysë u arrestua Andrew Tate, një personaj me një pesh të jasë zakonshme të kë moshet e reja ku do në botë. Bashme për... të vlanë, por që janë njëruar, dje? Jo, një janë arrest shtëpije, dje. janë arrest shtëpije. Uh, ti kuptonë se si funksionon soro, si ku do, dhe ku do shprejt në formën e mundshme. Në Rumani me ndryu në Amerikë. Unë du të kujtoj një detaj nga jeta ime personale para disa muajve, kur networku Soros uh, me qëndër birnë uh, Beograd, uh, ndërtoj një platformë platform ku unë akuzohesha se si kur isha një ekstremist i rezikshëm, dhe isha një rezik për Shqiprin dhe për botën, dhe kjo platform unë e konzruvaj që ishte dënimi me vdekje fizike, për shkak se mënyrën si ata eliminojnë njerëzit, mënyrën si i vrasin njerëzit, fillimi i vrasin politikisht, por ajo thash është një vrasje konkrete, sepse të më akuzosh mua për ekstremist e, i rezikshëm për Shqiprin, do të që pot me heqin qafe, e më një ekstremist të iki qafe. Dhe unë akuzova kuzova sorsin për ekzekutimin tim fizik në këtë situatë, duke referuar dhe mënyrës i uhoj qafe një vit më parë ka sërët mëftare, ku libri ti që po shkruante për realitetin ton politik u shduk nga prokuroria dhe policia dhe nuk u folkur për të. Dhe uni i referojmë rastit Trump në raport me rastit Rumun të ndrytet, rastin e kryeministit Pakistanit, një sovranisti vërtet, apo rastin e reziku që ka Borsenado në, në Brazil për arestimin e ti, si një fushat globale e elitave të establishmentit për të filuar, për të treguar të dhëmbë dhe për të që uqafe fizikisht kundështarët në forma gjyqisht, në forma penaliteti, në forma burgosisht, dhe gjdo gjë duket për faktin se pretekste arestimin janë absurde. Në më dhe në rastin rrëtetë, një multimilioneri fuqishëm akuzohet për trafik prostitutash. Të përdo një gjë këshu ordinere e, e ordinere rrugës. Këse Trumpi akuzohet se ka paguar e, një pornostar që të mostohet që ka bërë seks me Trumpin. E, ne dim që kur bëri seks Clintoni i liberalve me Monika Levinskin u bombardu Jugoslavia. Kjo është e zgjidhe e situatës. Kurse në rasin e Trumpit, ne jemi shumë qartë që akuzasht absurde, Personiteti Trumpit është jazakonshëm dhe është vërtet fitues, por pytja është, ja fitoj Trumpit, që ndodhë me elitat? Elitat nuk kanë faj që arrestojnë Trumpit. Ardhje Trumpit në pushtet, hedhë në erë të gjithë elitën e Davosit dhe gjithë agjendën e Great Resetit botëror, që ne po endjeme, po evuem ka 2010 e në vazhdim, dhe arrestimi Trumpit është e vetëmi armë që ka e majta, dhe modeli, si tush, i, i, i liberal i, i organizimit shëqërisë të përmjet a rritës objektive dhe gretë risetit, për të hequ që ave një pënges ekstreme të pak apërcushme, një dikt të vërtet që mbron, si tush, uh, interesin komptar, për bala ati plani për të shkatruar të gjithë civilizimin për që ndjek agenda e davus. Soros i është thjesht një ekzekutor, Soros i është thjesht një, si tush, hitman, është thjesht një dorac i kësa elite globale, që a i ka mjetet, fuqin e dur për të bërë këtë rol që bënë, kësë fuqi që ka, si që kemi parë, ku do në botë, dhe që të shofi dhe muaj të arqën në Amerikë.